ambasadore, se nuk është kjo detyra ime. Por, ti jesh i sigur që vetëm për Ilirmetën s'mund ta kishte ambasadorja, që ka pas vlerësimet më të mira edhe informalisht, por edhe në gjithë aspektet e tjera, sepse unë gjatë sa kohë, për ndjenjen tuaj, kam takuar shumë herë ambasadoren, më shumë se që kam takuar çdo ambasador amerikan në Shqipëri, që ka bërë mandat plot 4 vjet apo 5 vjet dhe ambasador europian, por asnjëherë nuk ju kam lajmëruar juve që t'ju them erdhi ambasadorja, apo si erdhi ambasadorja, t'ju them procesi titra apo ambasadori, apo tjetëri, t'ju sërse unë në plotësimin e detyrimeve të mia, përpiqem të jem sa më i përgjeshëm dhe sa më i korrekt dhe të mos keq përdor as imazhin dhe as mesazhin e kujdo tjetër. Ju e dini që unë s'kam hyrë asnjëherë në zgjedhjen në Amerikë. E mbani mend ju kem bërë një deklaratën? Pro njëri ta po kundër atij tjetrit? Absolut, as kam ndërmend ndërhyj. Dhe në asnjë vend tjetër. Kështu që unë nuk merr me këto lëra. Unë po ju them që kjo është platforma dhe për kryezetin tuaj, për të shohët kryezetin tuaj që ta dini që sigurisht që vetëm për mua s'mund të ishte kjo gjë, është që këtë platformë me kërkesën e saj ja kam dorëzuar ambasadores së Shteteve të Bashkuara. Më pas, padyshim që janë njohur edhe partnerë të tjerë dhe e vetme përgjigje që kam marrë nga Zoti Rama është sikur të bëjmë një mbledhje të Këshillit të Sigurisë atje, se ka funksionuar shumë mirë gjatë kohës pandemisë. Nuk ka funksionuar as gjatë kohës pandemisë shumë mirë. Unë se kam thënë publikisht se s'kam dashur të kryoj këto debate, sepse tjera gjëra vendosim aty, të tjera gjëra bësh aty. Tjetër raport ishte aty, dhe ditën tjetër, basi binim dakord aty, postonte në Instagramet e veta ato montazhet që i bënte kryetarit të opozitës, Zotit Basha. O jemi serios, ose bëjmë gallat. Mua për gallat nuk më kanë as për reformë drejtësi, as për demokracinë, dhe as për drejtat e shqiptarëve. Dhe aq më tepër për çështjen e integrimit evropian, që për mua ka qenë credo, që nga 80-tori i 90-s është edhe tani, dhe për cilën në jetën time politike kam bërë dhe akte dhe sakrifica, që nga koha që dhash dorëti nga kryeministër e bëm marrëveshjen për Nano, sepse presidenti duhet të zgjidhet me konsensus, edhe ai donte të bësh president, do një thash zotri ti nuk, bësh do të president se do na bllokoj Europa, me që keme kaq dëshirë, hare bëu ti kryeministër, po bëjmë unë zënës kryeministër, edhe shumë akte të tjera personale. Tani, kush është problemi? Zotria, pse nuk angazhohet? Sepse ka pushtuar në mënyrë antikushtetuese dhe të palishme shumë territore. Territore në fushën e drejtësisë, territore në fushën e medjave, se çaj po i kërkojmë ne, po i kërkojmë ato që kërkon Bashkimi Evropian. Aty edhe kujdo tjetër që të rivendoset shteti i së drejtës që është trënditur. Tani ai nuk dëshiron të tërhiqet nga këto territore, përkundërzi kërkon të pushtoj të gjithë territorin e Shqipërisë. Kjo nuk është rrugë që do të na çojë në Evropë, ju keni parë, ata janë shokuar, janë trënditur të gjithë dhe nuk e di se ç'do të bëjnë aktorët e tjerë për të rivendosur sa më shpejt besimin, ai sa mund të rivendoset për të bërë diçka serioze dhe të besueshme. Pra maskat kanë rënë, kush bën lojra? Ilirmeta nuk bën lojra dhe s'ka për të bërë asnjëherë asnjë loj me kushtetutën e Shqipërisë, me interesat kombëtare të Shqipërisë, me integrimin evropian të Shqipërisë, që unë e konsideroj një interes kombëtar të çdo qytetari shqiptar. Po Europa ka ca rregulla,